shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark, do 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 do. Baby shark. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark, do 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 do. Mommy shark. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark, do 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 do. Daddy shark. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark, do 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 do. Grandma shark. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark, do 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 do. Grandpa shark. Is the ant, do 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 do. Is the ant, do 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 do. Is the ant, do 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 do. Is the ant. Përshëndetje, përshëndetje. Mirë se keni ardhur në emisionin Bota Jonë DTV. Siç po e sheni, sot e hapem emisionin së bashku me tri vajza shumë të mira, me Erinën, Daninën dhe Aminën. Ndërsa Nilën e përshëndesim kudo që është, sepse sot na e mungon në emision, por pa tjetër se do të jetë në emisionet e radhës së bashku me ne. Mirë se keni ardhur vajza. Si po ndiheni sot në emisionin Bota Jonë? Mirë, mirë. Mirë shumë. Erina, a po na tregon pak për veten? Unë jam Erina, jam 19 vjeçe, jam vajzë në shkollën Nain Froshri, në klasën e 6. Në të ardhmen kam qef të bëhem artiste dhe kam qef edhe të përdori teknologji. Bravo, shumë mirë. Përshëndetje Danina, mirë se kjo. Përshëndetje. Erina ka qenë edhe emisionin e kaluar, edhe Danina ka qenë emisionin e kaluar, por ka ardhur sot që të jetë përsëri me ne në Bota Jonë, sepse ka hapësirë për të gjithë në emisionin tonë. Danina, tregon na pak për veten. Atëherë, unë jam Danina. Jam nxënëse e shkollës Safim Gashi. Jam 12 vjeçe, në klasën e 6. Wow, dhe që në të ardhme, dua të bëhem dizajnere që të mere me fustana. Mirë shumë, përshëndetje Amina! Përshëndetje. Apo na tregon pak për vetën diçka? Ne i kam 9 vjetë, jam në shkollën Gjonsë Rishi në klasën e 3. Dhe une kur të rina kam qef të bëna një që për gjuve të huja që i përkëthan dhe i ndimën të tijë. Aha, ti dëshirojnë që të përkëthyse. Gjuve të huja dhe të jesë si përkëthyse. A të revajzat vetëm se të reguan se tema e sodit është profesionet në emision. Do të diskutojmë për profesionet e juaja. Unë si profesioniste e muzikante, kam zgjedhur si profesion të dy që të jem moderatore dhe të bëj emisionin për fëmijë. Dhe na duket se edhe fëmijët po më ndihmojnë një latina në emision dhe po na ecë emisionin për mrekulli. Të gjithë ne, për të pasur një jetë mirë, në jetë zgjedhim ta kemi një profesion që të mirëmi në të ardhme në të. Amina në ka thonë se dëshiron me u bë përkthyse. Amin, cila gjuhë të pëlqen dhe a flet në një gjuhë të huaj? Mua më pëlqen gjuhë anglishte, për që i kom pas 2 vjetë, i kom full anglisht. Që kemë su gjuhë në anglise? Të këshu video, kur njerëzit kanë full anglisht, unë për fjallë e kom su krejt. E ke memorizu në kokën tënde dhe pasta e ke mësu. A ke dëgju këngë në gjuhën anglisht, apo ke shiku video tutorial? Zakonisht si ndodh me fëmijët që shikojnë video në YouTube? Po, ka njëherë kom shu kënga, tani me të tyro rada, tani jo mësu krejt. A të kujtuat kënga apo që ke mësu në gjuhën anglisht? Jo më konë shumë e vukë, në kom kujtuat, ama... Okej, së frish punë, a përna përkëthen diqka, përna lëdzën një tekst të në gjuhën anglisht? Atëhere, Amina do të nga lëdzën një pjesë, tani për tani, dhe do të përkëthej. Po vazhdo në Amina? Po,
My school organized a picnic on Children's Day. Shkola ime organizoi një picnic në ditën e fëmijëve. It has been one of the most memorable days of my life. Kjo ditë është dita më e kujtueshme për jetës ime. The school took us to a resort that had swings and greenery. Shkola na çoi te një resort që ka pasë lodra dhe gjelbrim. We went there by bus with all our friends. Ne kemi shkuar atje me autobus me këtë shoqet e shukët. Bravo, të lumë! Ne të dëshirojmë që të ardhmen të kesh shumë sukses në karrierën tënde dhe të realizosh ëndrrën tënde të bësh një gjuhëfolëse perfekte e anglishtes. Danina, po na tregon ti se çfarë do të bësh në të ardhmen? Në të ardhmen unë dëshiroj të bëhem dizajnere. Po. Dizajnere për rroba? Po. Të bëhem fustana. Po. Ti të pëlqen të dizajnosh fustana? A ke sjell diçka në emision që të na tregosh? Po, kam vizatu këtë. Wow, perfekt. Një fustan me ngjyrë të kaltërt. Kjo është fustani yt i parë që ke dizajnuar? Po. Atëherë, kujt kishe pasur dëshirë që t'ja veshës këtë fustan? Për shembull, disa VIP-jave shqiptare, për shembull, si Dua Lipa, Rita Ora. Wow. A do t'i shkonte më tepër Rita Ora apo Dua Lipës kjo? Nuk e di. Nuk e ke menduar? Nuk e kam menduar. Nuk e për afërsisht si në mes. Po çka si do të më rrinte mua këtë? Do të provoje në trupit të dim. Po. Okej. Erina? Unë dëshiroj në të ardhmen të bëm artiste dhe të përdori teknologjinë. Do me thonë ti dëshiron që ti kesh dy profesione paralel në të njëjtë në kohë. Pse të pëlqen të bësh, të përdorësh teknologjinë? Teknologjia i ka dy anë, si që dim të gjithë, është ana e bardhë dhe e zezë. E bardhë është kompjuteri ose teknologjia të ndihmon të vizatosh, të bësh projekte për shkollim, të bësh dokumente për punë, të përdorësh për gjëra të mira dhe jo pa kontroll. Patjetër se shekullin 21 nuk do të funksiononte pa teknologji, apo jo. E cilat janë anët negative? Negative është mos ndalimi i lojrave që dëmtojnë vizionin e syrëve, kurizën e dëmtojnë, edhe mendjen e njeriut, ja humbë memorjet. Ja humbë memorjen, që thashtu ja merë edhe kohën, apo përdor një teknologji, bajza? Pa përdoj një teknologi të gjithë, po përdojrim shumë, ndështë fa ma te përse që duhet teknologi, mirë, po është mirë që të përdojrë teknologia në një masë të caktuar, atë sa neve na nevojitet dhe jo të na e madhë tërë kohën. Unë ju dëshiroj suksese në të ardhmen, falënderit që keni orë në emision, po ju do t'jeni në vazhdimësi me neve. Tina, patë mirësirë që Tina nuk më kalën. E Nila ka ikur. Mirë se ke ardhë. Përshëndetje vajza. Përshëndetje Nila. E këndi kreativitetit. Qëfar do të regullar sot? Atër. Pasi kemi vajza të safire sot. Vazhdojmë me Tina në këndën e kreativitetin dhe shopim se sot qëfar në këpë përgatitur. Tin, ka marmallimet po? Edhe mushëm. Qeni, ja, qemi po. Me dojmë. Edhe mushëm. Ka mendu me i bo maska të cila do t'i dekorojnë këto vetë si pas dëshirës vetë. Okej, do me thonë do e shfrytëzojmë kreativitetin e vajzave. Së bashko. Që të bëjmë këtë pjesë. Unë para prakisht i kom pre. Po. Për zjetë një vajza. Po janë disa maska të karnevalit. I pas ka bërë nga kartoni i trash. Zakonisht dhe përdoret edhe për paketim. Vajza, vendosni, unë e njerën do t'a marta. Në po e marta. Atere pas ke bëhet një dhe për mu? Po, për të gjithë. Mirë, unë nuk jam edhe ashtë kreative, po provoj në forcat e mija që ta bëj këtë punin. Vazhdoni, vajza. Vazhdoni me punu.
A janë me ngjitë. Këta shofëm se cila punim dhe të delë më mirë. Këto pse i ke marrë ti? Këto vendosën në fund. Ok, vajzat do të punojnë atë sa mundën me arritë me punojnë, ndërsa do e përcjellim punimin tëndë. Unë nuk jam kratë në vazhdoj. E bo punimin të. Në rego. Këto maskat mundemi me qëka mi bo? Mi dekoru? Po. Me qëpar dhe që i dëshirani? Materialet të ndryshme recikluse. Formën si e ke bo ti, no? Formën e kam pre me gërshër. Po. Fillimisht e kam vizatu. A ke vizatu? Po. Do me thonë, fillimisht për me bo një mask, duhet me marrë dhe me vizatu në ndonjë karton më të trash, me laps, të thjesht apo dhe me laps kimik, dhe pasaj me një gërshër dhe e prini. Në kam bërë që të qëndronë më e fortë. Këtu kemi edhe disa zbukurime, po në gjithë të dy anshëm paska. Unë po e bëj masken ti me në gjithë të dy anshëm. A mund të më gërshërët? Faleminderit. Unë kam thonë që nuk jam kreative fare në këtë aspekt. Në sigurisht si profesion të dytë, nuk dhe ta kësha zgjedhur asë njëherë këtë kreativitetin e tinës në artë. Ndërsa kjo shkojmë pak me të lindë, në apo? A mund të zhvillojmë ne këtë kreativitet? Mundemi, mundemi të gjithë, pse jo vetëm duhet vullnet, punë. Maska ime dhe me dollë shumë... E bukur. Jo edhe aqë e mirë, po më forcat një, apo e bëj. Vajza juve si bjo shkojmë? Super. Mirë, po ju duket se mirë, se une nuk jam ashe knaqen me punën time. Pse? Të duket. Në fond do të shohen djerin. Në rej, po. Nila për nga mungon sët? Po, Nila në përshëndesim. Nila. Nuk ka qenë mirë me shëndet këto dit, dhe ndaj edhe nuk është pjesë e emisionit. Shpresoj ti kaloj. Mirë, une po e da me katë, që të shaftina si po i shkojnë. Tina, ka nevoj me ndimunene. Po ta ndimoj. Bojmë dhe leshmëri pakës. Okej, kjo letra është me... Me ngjitë. Ashtë një letër vizluce. Shumë e mirë. Një dhe maska për në deli interesant. Po në fund pjesën që është dollë jashtë maskës, që... Po, dhe e prej. Dhe e presi me... Me gërshëra, po. Mirë. Po me qëtët maska ka marrë, është duke marrë një formë interesante për gjatë punës. Mundë me edhe pos me e prejme se... O me ndojë që më delë keq. Se është interesant. Se jo. O me ndojë që më delë keq. Asë një punë një delë keq. Bravo. Ju vajza vazhdojni me punu. Do e japëm në shtëpi. Dhe ty shtëpje. Pa mu cilë gërshërët vetëm pak të zgocëm? Pa tjetër. Faleminderit. Unë e di se ju më keni thanë që sot do jashtroni njëra tjetërës nga një gjë e gjës. Po. Do e bani një lojtë anë aty. Po. Hajde, deri sa tina ta ban punimin këta. Atër... Amina, ma e bërë... Gjë gjëzëm për... Te shof. Amina do jashtroj një gjëgjës, kuj do t'jashtroj? E pas ka muare, pas ka shkru, hajde. E kam shak e kamek, është drejtor me bësnik, gjithë ditën me zinxhir, gjatë natës është i lirë. Kush është gjithë ditën me zinxhir edhe gjatë natës është i lirë? Unë mendoj se qani, se qani është bësnik. Po, dhe e mbajmë në shtëpia, po? Po. Shumë mirë. Atër, ditën flenë, sponojnë, natën zhjojnë dhe valdzojnë. Hënan, si kudor i uri, kushën nga ju mund të adi? Unë menej që janë yjet, në basi që përmende hënën. Dhe natën? Po.
Unë kam problem pak me gjëzëza. Nuk e di pse, ndërsa kjo që shja imaginatës më mungon. Po gjëzëzat janë shumë të mira për trurin, sepse e gjojnë shumë mirë imaginatën. Edhe Rina ka gjëzëza? Edhe Rina. Ajde Rina, të ndëgjojë Rina? Nga do ajo re, fle e gjojët hajpi, dhe kur të rritët sa një mull. Ok, nga toka zbitohet në regull, s'pris punë. Mbi tokë ndjerë një bishtë të hullë. Mbi tokë ndjerë bishtën e hullë. Unë dhe që është në cja. Unë të me ndërë që marë. Ashtë përshkit me mbojtë me, së të me thonë pa tjetër me memorizu në këto gjëzat. Ti në asje ki punë të me punime? Mirë shëm. Hajde të shëftë. A ke arë në përfundim? A përfundove? Në regull. Tina tani e përfundoj maskën. Vajza, ju mund t'i merë një punimet në shtëpi, me i bo. Dhe na i dërgoni në TTV bota jonë @gmail.com. Ose në Instagram. Të lumët. A mund të? Shëndetje. A mund të provoj? A mund të provoj? Ma mirë pa maska për pa maska. Me qëfar ju të dëshirani? Atëherë e fatë, të dashur për mi se si mund të bëjnë një maskë të shpejtë dhe mund t'ju merë shumë pak ku. Po do shfani. Tin? Kaq? A mund t'ju shlojmë diçka tjetër maskë? Qëfar të që dëshirani? Kandja të ndryshme, ruza, letra, tjera me ngjyra, qëfar do që ju dëshirani? Qëfar do që keni në shtëpi, do me ta. Apo jo? Edhe kapse, edhe materiale recikluse. Mishëm. Atëherë, bojza, unë ju penderoj që ishit me ne këtë javë. Faleminderit. Në munges të Nilës e përshëndetëm Nilën shumë. Të duam Nila, shpresojmë që të kthehesh së shpejti. Dhe ne gjithashtu ju përshëndesim, deri njave nashme, miru pafshim!